Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın nefrandırayım. Salavat ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Dite gjasht. Dite çkojnë shpejt. Kemi nevojt të ndalimin gjdo dit. Dhe të marim një prej të mirave të Ramazanit. Allahu subhanahu wa ta'ala thënë Kur'an. Ja e hëllë dhina amanu dhkuru Allahe dhikren këthira. Oj besimtar, përmendna Allahun shumë. Kuzë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu al-hayy wal-mayyit." Shembulli i atij që e përmend Zotin dhe atij që nuk e përmend Zotin është shembulli i atij që është i gjallë dhe atij që është i vdekur. Ashtu sikur është dallimi i madh mes gjallës dhe vdekurit, ashtu është dallimi i madh mes atij që e përmend Allahun dhe atij që nuk e përmend Allahun. Andaj Abu Darda radhiyallahu anhu çka thot? Çdo gjë ka ngushëllimin e tij. E ngushëllimi i zemrëve është përmendje Allahut subhanahu wa taala, është dhikri. Thuaj subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Imam al-Qayyim rahimahullahu taala thot: zemrën e ashpërsojnë dy gjëra: gafleti, shpërfillja, shkujdesi dhe mëkatet. Andaj mëkatet largohen me teube, e gafleti, shkujdesi me dhikr, me përmendjen Allahut subhanahu wa taala. Dhikri ka shumë dobi. Imam al-Qayyim rahimahullahu taala i përmend ato, ato janë të shumë, të përmendim disa për tyre. Dhikri, përmendja Allahu subhanahu wa taala, e largon shejtonin, e gëzon Allahun e gjithëmëshirshëm, Ar-Rahmanin, e largon brengën dhe mërzin, e sjell gëzimin dhe lumturin, shkakton dashurinë e Zotit dhe knaqësinë Allahu subhanahu wa taala. Sikur të mos kishte gjëra tjera përveç këtyre të mirave, do të mjaftonin. Imam Ibn Qayyim rahimahullahu taala thot: agjëruesit më të mirë janë ata që më shumë e përmendin Allahun subhanahu wa taala. Po, është Ramazan, ke angazhime, ecë lëviz, je në autobus, je në kerr, je duke prit sportel, je duke përmend Allahun subhanahu wa taala. Thuaj subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Mos lejo që asnjë sekond të shkojë kot, sepse përmendja Allahu të sjell të mirat e dunjas edhe të ahiretit. Zoti ju bekoft dhe ju shpëleft. Allahu e pranoft adhurimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.